Mirëmbrëma të gjithëve, do të flasim sot për situatën politike, do të flasim pse partitë kryesore politike janë ende duke hezituar për të nxjerrë kandidatët kur na ndajnë vetëm pak ditë nga regjistrimi në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Kam kënaqësinë të kem sonë të ftuar zotin Roland Lami, që është politolog dhe analist i njohur. Mirëmbrëma sërish. Mirëmbrëma. Çfarë po ndodh përveç në një rasti tek tuk ku ka pasur më shumë raste rikonfirmimesh atyre që janë aktualisht kryetar bashkish, pjesa tjetër është në tarë. Sidomos Tirana është në terë informativ, nuk din qytetarët për cilin do të votojnë, nga kush do të dëgjojnë një projekt për qytetin e tyre ku jetojnë. Pse po e bëjnë partitë politike këtë lloj loje në fojnë? Po në logjikën e partive politike është e pritshme që jo vetëm të bëjnë kujdes për përzinë e kandidatëve dhe për ndërtimin e një marrëveshje sa më të gjerë dhe produkti kësaj marrëveshje të jenë dhe ndarjet e zonave dhe individëve që janë në këtë zonë, dhe gjitha kjo kërkon një kohë caktuar, por në planin tjetër ndiqet edhe loja që ndjek kundërshtari për të mos nxjerrë kandidatin para kohe, që t'i lehet kohë kundërshtarit të ndodhet një lloj befasie kur të vjen momenti i hapjes fushatës. Tirana është rastin të fjalë. Kjo loj politike, e cila në një farë mënyre dhe një farë sensi, ka një loj logike pra aktorët politikë, por kuptimin e interesit publik është jashtë çdo loj logike, për shkak se zgjedhjet lokale, duke qenë se në këtë vit futen me një hartë re territoriale, janë gjeshit një bashkitë që kanë sfida shumë të mdhaja se që mund të kishin bashkitë dhe komunat më përpara, dhe në këtë kuptim do të ishte e udhë që kandidatët ishin kohë më përpara në sytë e publikut për të dëgjuar publiku çfarë programesh, çfarë alternativash, çfarë zgjidhje ndryshe ofrojnë ata për çështjet që i adresohen njësive vendore ku ato do të kandidojnë. Mirë po, aktorët politik i kanë vënë më shumë rëndësi pjesës parë, lojës politike, taktikës politike, se sa shpejtësis për të nxjerrë kandidat që publiku të ketë kohë mjaftueshme të gjykojë ftohtë mbi alternativat që ofrojnë partitë. Në këtë sens është leximi i parë. Leximi i dytë, që ju me të drejtë vëreni, do të thoja që kemi dy kampe kryesore që nuk po lëvizin me të njëjtën shpejtësi. Te kampi i majtë ka më shumë ritëm, ka më shumë dinamizëm, ka më shumë agresivitet dhe ka më shumë materializim dhe vullnet për të mbyllur marrëveshje me sa më shumë parti të jetë nevojshme, pa paragjykim krau politik, identiteti politik, peshe elektorale, por në shportën e madhe të kampit të majtë të futet çdo kush i cili në finale sjell sa më shumë vota pa çka nevojës për të ndarë disa territore me partitë e tjera që bëjnë pjesë kësaj e këtij koalicioni. Ndërsa tek e djatha ka më shumë hezitim, ka më shumë kujdes, ka më shumë procedurë, takime bilaterale, multilaterale dhe më pak produkt ku të krijon përshtypjen që i ka vendosë një pasiguri partit aleate tradicionale brenda smajtës, i ka vendosë në një pasiguri individ të cilët mund të kenë marrë një dakordësi në rrugën formale, por nuk e shikojnë që të formalizohet kandidaturë e tyre dhe tjetë në listën finale, dhe ka vendosur në një dilemë dhe publikun për të ditë, ore, cilë është qasja që ka kjo parti në këto zgjedhje, e cila në krahasi me kampin e majtë, është një qasje të pak të narim të themi e ndryshushme, e diferencuar. Këto mund të ishin dy leximet të para për atë çfarë ne po shohim dhe çfarë po përcillet nga media nga dita në ditë. Dhe jo vetëm kaq, zoti Lami, ju thatë që kam shumë dinamizëm te kampi i majtë, që është e vërtet, po mblidhen sa më shumë aleat, madje janë marrë dhe aleat kampit opozitar, pavarësisht se zoti Shpëtimi Drizi kishte kohë që kishte qenë i lëkundur, sepse kishte votuar, kishte dhënë votat për ndarjen territoriale, por me sa duket Partia Demokratike nuk u arrin të mbajë rreth vetes për të shkuar në zgjedhje së bashku me aleat të saj tradicional, që është Partia Republikane. Ka një moment këtu shfaqësimi për Partinë Demokratike dhe ka një moment tjetër kritike që mund t'i adresojmë. Momenti i shfaqësimit është ky që sigurisht partitë e vogla, duke qenë se e shohin pushtetin lokal si një mundësi për të karikuar apo për të mbajtur elektoratin e tyre që u shkon pas vetes,
janë detyruar të zgjedhin partinë që i ofron më shumë garanci dhe partia që ka më shumë mundësi për shkëmbim territorësh. Dhe në traditën e sjelljes partive të mëdha, kryesisht partia që ka pushtetin ofron më shumë dhe është më bujare në kuptimin e lëshimit zonave të influencës. Partia që është në opozitë ka më pak mundësi për shpërblim. Në këtë sens, bëhet pak e vështirë të mbash partitë të lidhur pas vetes, vetëm thjesht me një lloj projekti të përbashkët apo me një frymë e cila mendohet që në 2017 mund të sjellë ndonjë profitim për partitë dhe mund të kompensohen për këtë kontribut që po japin tani. Pra partitë politike të vogla janë pragmatiste dhe janë për zgjidhjet sot, jo nesër. Në këtë kuptim, është e logjikshme që partitë tek ne të lëvizin më shumë drejt kampit të majt dhe më pak drejt kampit djathtë. E para dhe e dyta, partitë tek ne kanë kuptuar që po ti jesh afër pushtetit, merë më shumë vota duke shpërzuar pushtetin, se sa duke qenë në opozit dhe duke qenë koherent me publikun, por nuk ke mundësi të shpërblesh ata në kuptimin e një përfitimi direkt. Partitë politike të vogla kanë kuptuar që ne kemi një elektorat i cili kryesisht është pragmatist, një elektorat i cili në nivel të caktuar është nivel mbietese, dhe pushteti lokal ofron disa copëza që mund të përmbush disa pritshmëri modeste për ne, po për ata janë esenciale dhe për t'i pasur mbas vetes. Dhe këtë gjë e ofron qeveria, e ofron ajo e cila ka më shumë mundësi të shpërblej. Dhe përsëri në këtë kuptim, unë e shfaqsoj dhe i diku Partinë Demokratikë. Dhe e treta, në është krijuar një sjellje elektorale tipike partive të vogla, të cilët nuk është se kanë ndonjë kufizim se çfarë historiku kanë pas në koalicionet që janë rreshtuar. Mjafton të jenë afër tortës së pushtetit dhe mjafton të jenë pjesë e negocimit me pushtetin dhe nuk kanë asnjë breng se çfarë po humbasin në kuptimin e identitetit politik, se kanë pasur ndonjëherë. Në këtë kuptim shoh PD-un, në këtë kuptim shoh Frymën e Re Demokratike, në këtë kuptim shoh Partinë Maqedonse, e cila kryesisht ka një elektorat djathtë, dhe në këtë kuptim do shoh dhe partitë tjera që nesër do të bashkangjitet koalicionit të majtë. Është çështje e tyre të cilët shohin shkurt dhe është shumë gjatë. Për sa i përket shfaqësimit që kritikës që mund të adresojnë Partisë Demokratike, mund të jetë që Partia Demokratike po ikën dhe parti të cilët janë aleat tradicional të saj, siç është Partia Republikane, e cila pa çka se ndoshta pretendon më shumë se çka peshë elektorale për të pasur kandidaturë të saj në një nga zonat më të mëdha dhe më të lakmueshme, siç është zona e Durrësit që vjen mbas Tiranës, por ndoshta është fruti i një negocimi paraprak që shtron me leadershipin e Partisë Demokratike, i cili sot ndoshta në rrethana të tjera ka ndryshuar qendrim. Por kjo s'është faji i Partisë Republikane, është faji ndoshta i larkpamësisë i leadershipit të Partisë Demokratike, i cili, nëse është kështu siç flitet, tregon për një defekt dhe të krijon një lloj çari me aleatin kryesor, siç është Partia Republikane. Le të marrim partinë PD-u. Është e vërtetë që ka një joshje drejt pushtetit dhe është pushteti i cili jo pa qëllim, nuk i cënoi burimin njerëzor të Partisë Drejtësi dhe Integrim dhe Unitet mbasi mori pushtetin, sepse donte ta mbante marrveshjen dhe ta konsolidonte më vonë, siç po e konsolidon zgjedhjet lokale, por ama në krahun e djathtë, të paktën me sa që është bërë publike, kemi pak manovra nga e djathta për ta mbajtur PD-un dhe për të ndërtuar një koalicion i cili, duke lëshuar disa zona më shumë sa që mund të ketë lëshuar Partia Socialiste, mund ta mbante rreth saj. Apo çfarë mund ta pengonte Partinë Demokratike për të bërë një ftesë publike partisë Frymë e Re Demokratike, ku të paktën i lejtë publiku që konsumua çdo mundësi për të ofruar partinë siç pretendon se është e djathtë, por ka zgjedhur një qasje pragmatiste që do marrë edhe kosto në zgjedhjet e përgjithshme 2017-s për këtë deviacion. Mirë po, të dhënat, informacionet... Dhe ku nuk i ke bërë ftesë, nuk nuk ka kritikosh për deviacionin. Çfarë na thonë liderët e partive politike, dhe ne jemi prirur që disa burime të i bashkangjisim dhe të dalim i konkluzion, na tregojmë që ka një hezitim, ka një ngërç, ka një projekt, ka një strategji që Partia Demokratike po ne zbulon dita ditës, e cila me zhduket është kjo që aleatët të shikoj në proporcional sa kanë peshë aq u takon, pra jo më shumë sa që kanë pretendimet, aq sa atyre u takon, shoh një tentativë nga ana e Partisë Demokratike të mos nxitojë që të bëj aleat me këdo, duke tentuar të ruajë një profil ideologjik brenda djathës, për të mos kapërcyer siç ka përcyer ish lideri i Partisë Demokratike, zoti Berisha,
qoftë 2009, qoftë 2011, qoftë 2013, ku çdo mund të vjen Partia Demokratike, Zoti Basha më zgjuqë do të afrojë një qasje tjetër. Dhe e treta po bën kujdes që të mos vëj individ siç that ju që vren rëndom tek djathtë, tek majta, individ që o janë deputet dhe do të ofrohen si kandidat në disa bashki kryesore, o janë ish kryetar bashkie që kanë mandatin e dytë dhe tretë dhe i ofron një lloj sigurie që kanë krijuar një lloj networku që ofron vota tek e majta, o ofrojnë kryetar këshilli bashkiak ose prefekt që ka një lloj eksperiencë në drejtim dhe shumë pak kemi figura që janë të panjohura dhe eksperimentohet me të. E papritura shihet tek e djatha, që me sa duket do të japë më shumë rëndësi ekspertizës, teknikalitetit të kandidatit, profilit ulët politik dhe për qenë sa më afër natyrës zgjedhjeve lokale. A është ky momenti? Unë nuk e di, por të paktën shenja që na jep Partia Demokratike na çon drejt këtij projekti, drejt kësaj strategjie që ne në 2015 do jemi këtu të komentojmë për të parë, ishte suksesshme, ishte e duhur, solli rezultatin e pritshëm apo jo? Pra ju po thoni që është rasti që Partia Demokratike të ketë kandidat të fortë në këto zgjedhje për të Unë shoh që shenjat janë për të mos pasur kandidat fort. Shenjat dhe ajo çfarë po flitet dhe ajo çfarë lehet kuptohet është që po përzgjidhen kandidatë të cilët janë pak të lidhur me pushtetin, pak të përfolur për konsumim pushteti, shumë afër ekspertizës menaxheriale dhe pak profil të ulët. E kundërta vërem tek partia, tek koalicioni i majt. Profili lart politik ose profili mesëm, njerëz të sprovuar me pushtetin lokal me 2 apo 3 mandate, njerëz të përfolur për keq përdorim të pushtetit lokal, qoftë kuptimin e korrupsionit, qoftë kuptimin e shkelës. Kjo mund të merë disavantazh për këta kandidat. Por kjo është qasje që ka ofruar Partia Socialiste dhe në fund duke e u nisur nga mënyra si do ta perceptoj publiku, do të gjykojmë se ka qenë strategji e dur apo jo. Po unë shoh këtë gjë si një lloj tendence për të mos rrezikuar shumë dhe për të qenë sa më i sigurt në rezultatin pozitiv. Ndërsa tek e djatha, shoh një risk shumë të madh me kandidaturë të provuar pak, por me idenë e krijimit të një imazhi pak të përfolur, pak korruptiv, pak të dekriminalizuar, si nëse do ta përdorim, por që premton shumë për zgjedhjet e 2015-s. A është kjo strategjia? Unë kështu e lexoj gjithë këtë çfarë po ndodh në Partinë Demokratike. Nëse po flisnim për aleatët, ka zëra brenda Partisë Demokratike të paktën sipas atyre që republikanët kanë deklaruar që nëse nuk do të bie dakord për kandidaturën e zotit Duka, republikanët dalin të vetëm në zgjedhje. Ka zëra që thonë ndoshta ka ardhur momenti që aleatët e saj të tregojnë peshën reale, se sa ato vota mbledhin, se nëse Partia Demokratike i ka dhënë më shumë nga ç'meritonin, apo se sa nëse ato e kanë apo jo reale këtë peshë. Po a është ky momenti për ta bërë? A është strategjia shumë e drejtë? Dhe e dyta unë do shkoja edhe me një pyetje tjetër. A është strategjia e vetme kjo që ne kemi parë në zgjedhjet e radhës që lidhet politik të zgjedhin këtë kut në raport me aleatët? Unë do thoja që këtë qasje në raport me aleatët, ku se cilit të vlerësohet për aq sa peshon, dhe se cilit të jebet aq sa i takon, jo më shumë, e kemi parë si qasje dhe si strategji elektorale tek Zoti Rama në 2009 dhe përsëri tek Zoti Rama në 2011. Të kundërtën kemi parë si strategji tek Zoti Berisha, i cili në 2009 hapi gjithë kanalet e komunikimit, duke shkuar me një koalicion me 17 parti, pa u kompleksuar nga identiteti, pesha, por pak vota në një shport madhe bëjnë shumë vota, dhe në 2011, përsëri Zoti Berisha, pak kompleks, madje ndërtoi një marrëveshje të heshtur dhe me Partinë Komuniste, ku Partia Socialiste, e cila mund të përfshinte si ishte brenda kampit majt, u kompleksua duke mos e bërë këtë, dhe Partia Komuniste në Tiranë i mori Partia Socialiste rreth 2000 vota. Pra, unë shoh një strategji e cila është e parë tek Zoti Rama, dhe jo ish lideri i Partisë Demokratike që e ka brenda Zoti Berisha. Dhe rezultatet na kanë treguar që një strategji e tillë e kujdesshme, ku ti rrum pozicionet dhe rrum proporcionet me aleatët,
je brenda logjikës korrekte, por ka shumë dyshime që mund të të sjellë rezultat. Sepse jemi në një situatë ku të paktën Partia Demokratike nisur nga rezultati 2013-s me një diferencë rreth 1 milion votues është e detyruar të lëviz në mënyrë pragmatiste për të minimizuar sa më shumë këtë diferencë dhe për ta shfrytzuar pastaj në 2017-ën për tri shanset për të fituar zgjedhjet. Dhe nuk e shoh në një pozicion komod ku mund të ketë këtë kujdes. E kundërta do të ishte e pritshme, nëse do t'i referoheshim rezultatet e 2013-ës, siç deklaron e majta që kemi 1 milion vota që na bën diferencën me kundërshtarin. Mirë, po shohësh strategjinë, është shumë agresive, shumë pragmatiste, e cila na tregon më shumë për një parti e cila nuk e gëzon këtë diferencë, bile përkundrazi, është nën kuota ndoshta të koalicionit djathtë, se nuk mund ta shpjegojmë ndryshe agresivitetin e saj që jo vetëm të përfshi brenda vetes, vetit çdo parti, por të dalë tek kampi tjetër dhe pa kompleksuar të përfshi brenda koalicionit me kush duke ndarë territor, duke ndarë pushtet, duke ndarë influencë. Dhe për parti që kanë një pozicion dhe din që parti që do marrin pushtet nga partitë të mëdha, jo detyrimisht do jenë aleat në 2017, sepse siç e tham, partitë e vogla shkojnë aty ku është pushteti, aty ku nuhatet që marrin maksimalisht nga negociatat dhe ku aty gjykojnë, ata gjykojnë që siguria për zgjedhje, përfitoren e zgjedhjes është më e madhe, kështu që askush nuk është i sigurt, të paktën ke partitë e vogla. Dhe zoti Rama e di mirë këtë, siç e di zoti Bash. Atëherë mendjat çon në dy linja. Mos është një strategji e keq sugjeruar e zotit Basha nga brenda Partisë Demokratike që ve zoti Basha si strateg kësaj strategjie të paktën formale, sepse implikohet është leadership i saj të ketë arsye që kritikat mbas rezultatit zgjedhjeve të jenë pamshirë mbi të, mund të jetë një aludim. Mos është se zoti Berisha e bllokon zotin Basha pasi nuk detyro zoti Basha të negociojë vetëm aleatë, po duhet të negociojë paraprakisht dhe me zotin Berisha se ç'mendon ai, se ç'duhet thot kur takohet me zotin me aleatët, mos është një dyzim vendimare brenda së djathës. A shihet këtë rol zoti Berisha? Nuk kemi gjendje ta themi se kemi këtë informacion. Mos ndoshta kemi një projekt nga zoti Basha i cili jo me insistimi don këto zgjedhje sepse ndoshta din me nuhatin dhe intuitën e tij politike që më shumë pushtet tek kampi tjetër sjell më shumë kosto për të. Dhe ka shumë të leta mund në 2017 nëse përqendron supermarxhorancë siç ka në ekzekutiv dhe supermarxhorancë në pushtet lokal, sepse vetë pushteti të gryen dhe ka shumë të lehtë ti mobilizoj njerëzit për të arrëzuar 2017-ën. Dhe këtë nuk e përjashton dot si alternativë. Po ne të paktën angjelet në nivel supozimi që kemi drejt ta themi këtë gjë, se ndryshe s'kemi si e shpjegojmë këtë hezitim, këtë bllokim, këtë paqartësi, këtë ngandalësim që vërem tek e djatha në raport të tek e majta e cili ritmi, eficienca, firmosja e marrëveshjeve shumë e shpejtë. Megjithatë edhe kampi i majt, paktën ishte thënë që kandidatët të gjithë do zyrtarizoheshin në 1 prill, pikërisht në datën kur Partia Socialiste me Lëvizjen Socialiste për Integrim 2 vjet më parë në shkruar në marrëveshje në Shkodër, po edhe tek e majta janë duke ushtyr, flitesh për të hënën sot tha brenda kësaj jave, domethënë edhe atje ka një lloj hezitimi për të nxjerr Është vërtet kjo gjë, pasi potentohet zgjerohet më shumë numri partive brenda koalicionit, gjykon partia. Po kjo nuk besoj se do ndikojë për kandidatët. Partia kryesore e ka menduar që ka akoma hapësirë, sepse po shikon që ka hezitim tek e djatha dhe mund të ofrojë në minutë fundit parti të tjera, të cilët në finale kanë votat e tyre. Pak, po në total bën një shport shumë e madhe vota që kthehen në favor të rezultatit zgjedhjeve. Dhe në krahun tjetër është dhe element taktik, për sa kohë kundërshtari nuk po nxjerr kandidat dhe ne le të marrim elementin surprizë. Pa çka se brenda për brenda kemi mbyllur listat, janë formalizuar tashmë, vetëm na mbetet t'i ruajmë dhe t'i mbajmë jashtë medias që të mos na bëjmë publik, për sa kohë kundërshtari s'po na nxjerr këtë taktik. Është si e ngjashme me lojën e futbollit. Ju e dini, të gjithë që po na ndjekin, skema e lojës nuk nxjerret deri në minutën fundit, me qëllimin që kundërshtarët ketë sa më pak mundësi
të të kundërpërgjigjesh me skemën që ti ke. Skema del vetëm thjesht momentin ku fillon loja, pjesa e parë. Kështu është dhe politika. Aktorët e mbajnë këtë surprizë dhe ne duhet t'ja njohim këtë element. Pa çka se s'na intereson si publik, sepse ne duam kandidatët dalin sa më shpejt, programet paraqiten sa më shpejt, që ne të kemi mundësi të gjykojmë ftohtë, cili nga kandidatët na ofron më shumë zgjidhje për çështjet e përditshme që kemi. Po kjo është logjika publike, s'është logjika politike. Politika ka tjetër metër dhe operon me një regjistër tjetër. Kështu ndoshta duhet ta justifikojmë edhe vonesën. Për strategjitë, strategjia Rama, strategjia Basha. Në fund, pas daljes përfundimtare të rezultatit, ato të jenë në gjendje të dy, si Rama dhe Basha, të bajnë përgjegjësi për humbjen kushdo mbasi dhe fitoret i atribuohet atij që do fitojë? Nuk mundet ne që në zgjedhje lokale të mund të lidhim fajsinë e rezultatit me strategjinë dhe mënyrën e menaxhimit fushatës nga leadershipi i partisë kryesore, qoftë i majtë apo i djathtë. Sepse zgjedhja lokale ka një specifik që nuk i kanë zgjedhjet e përgjithshme. Duke qenë se kandidatët jo detyrimisht janë profili lart politik dhe jo detyrimisht kemi një votim mirëfillti politik, siç është për shembull këshillat bashkiake ku votimi është politik për lista kandidatëve, për sa kohë voton, zgjidhen nga propozon nga partitë politike, votimi gara bashkiake nuk është e mirëfillti garë që identifikohet me partitë politike, po identifikohet me individin, me rrethin shoqëror të individit, me kontekstin lokal në cilin ndodhet një qytet i caktuar, me çështjet mënyrën si artikulon individi që jo detyrimisht ka ngarkesë politike, të majtë apo djathtë, kështu që në këtë kuptim leadershipi politik si thua, lehtësohet nga kjo barë përgjegjësi që ne duam t'i adresojmë atij. Jo, nëse folëm për koalicionin, se çdo vot është Por, sigurisht është një moment testi për të gjykuar eficiencën në vendimarrje, për të parë cilësinë në përzgjedhjen e kandidatëve, për të parë demokracinë e brendshme që ka ndërtuar në përzgjedhjen e kandidatëve nëpërmjet strukturave, që po bëjmë një konstatim këtu tek e majta. Jo vetëm sot zoti Blushi, por edhe individ të caktuar brenda smajtës kanë adresuar kritika ndaj zotit Rama, tek e djathta kritikat janë shumë minimaliste, që do të thotë procesi ka qenë shumë demokratik, për të parë vizionin se si e ka ndërtuar e shprehur në strategji njëri apo tjetri, dhe në fund për të parë pikërisht sa kanë arritur të jenë politik në negociata me njëri tjetrin, duke mos i nitur ndoshta strikt pe për pe sa peshon aq takon, por ndoshta duke dalë jashtë një konteksti që është ai konteksti politik që në fund ka rëndësi rezultati, jo shumë sa vlen ti dhe sa morën në këtë fushat. Në këtë kuptim jam i sigurt që adresa kritikave do jetë pa fre, por që të lidhim dorëheqjen me rezultatin e zgjedhjeve lokale nuk është praktik, nuk mund ta pretendojmë, por nuk mund ta kërkojmë sepse zgjedhjet lokale kanë një specifikë e cila nuk ngjason me zgjedhjet e përgjithshme. Po, për aspekte tjera, jam dakord me ju që vlen për të parë dhe për testuar efikasitetin e secilit se çfarë bën me aq sa ka mundësi dhe aq sa i është dhënë mundësia për ta shpërzuar në feedback pozitiv për partinë apo koalicionin që ai drejton. Dhe lidhur prapë me vonesën për nxjerrjen e kandidatëve, por edhe me faktin, duke mos ditur dhe emrat, ne nuk e dim nëse partitë politike pra liderët e tyre janë duke pasur parasysh faktin e dekriminalizimit, atë që opozita e bëri si kazus, arriti me shumë të drejtë të firmosë një marrëveshje me maxhorancën, pa do ta kenë parasysh liderët politik, sidomos partitë e mëdha politike, por edhe lëvizja socialiste për dekrim që do kemi. Ngjarjet e fundit me dy deputetët brenda kampit majt, tonet e ngritura nga faktori ndërkombëtar, insistimi i opozitës e vendoste maxhorancën përballë një detyrimi për t'i dhënë një zgjedhje sa më të shpejtë kësaj çështje, sepse ekziston precedenti, dy deputetë në fjalë, paktën deri në këtë moment ku është faza e hetimit, se ato prezumohen të pafajshëm, por ne kemi drejtë të gjykojmë dhe të dyshojmë për ta. Tonet e përsëritur nga faktorët ndërkombëtar këtu kanë parasysh më shumë agresivitetin e ambasadës amerikane, e cila ka qenë dhe ka folur para dorash këtë drejtim. Dhe pritshmëritë do ishin që Partia Demokratike, Partia Socialiste, duke qenë se ka firmosur një marrëveshje, do ta materializonte atë, edhe në faktin dhe në kushtet ku Partia Demokratike ka sjellë një projekt konkret ku propozohen ndërhyrje substanciale, qoftë kushtetut, qoftë kod penal, qoftë kod civil, qoftë në kod zgjedhor. Në një farë mënyre e ka vendosur para detyrimit për të zgjedhur. Mirë, po Partia Socialiste, po të shohësh argumentat që ka sjellë në
adresë të draftit, që shumë pak janë ligjor dhe shumë pak qëndrojnë, qoftë artifica që me që ndërkombëtarës na kanë thënë, okay, letë ka lekë komisioni Venecias për ta riparë, sepse praktikat na kanë treguar që një nxitim mund ta sjellë probleme më shumë, lexohen më shumë si një lloj mungese vullneti sesa dëshirë për të materializuar këtë mbrëmje dhe për të prerë rrugë kandidaturave, qoftë në nivel antarës që do propozohen për Këshillin Bashkiak, qoftë për kryetar bashkie. Dhe Partia Socialiste kishte këtë shans dhe e ka humbur këtë shans, do gjykoja unë. Dhe unë mendoj që bara e përgjegjësisë i bie kryesisht majorancës, e cila ka qëndruar jo vetëm në një pozicion pasiv, por do thoja dhe hezitues për të hecur dhe për të marrë seriozisht paktën atë gjë si atë lëndë parë që ka sjell opozita. Dhe opozita në planin moral dhe në raport me ndërkombëtarët i ka të justifikuar të gjithë manovrat, qoftë dhe tezën që ka sot për ta konsideruar Partinë Socialiste jo vetëm si një jo bashkëpunëtore në këtë detim, po edhe bllokues, edhe ndoshta me një prapavi për të na propozuar edhe në Këshillin Bashkiak apo në zona caktuara lokale kandidat për bashki që nuk ka një figurë të pastër raport me ligjin edhe raport me së drejtën. Dhe nëse do të vërtetohet kjo gjë, atëherë do të na rritet edhe më shumë siguria që Partia Socialiste ka hezituar me këtë qëllim. Por për sa kohë nuk e kemi këtë dhënë, të paktën na lindet drejta të dyshojmë që nuk ka pasur vullnetin për ta materializuar të paktën këtë kohë që kemi zgjedhje lokale, sepse koha ka qenë e mjaftueshme. Propozimet kanë qenë konkrete, presionet kanë qenë të shtuar, rastet në fjalë na japin arsye të mjaftueshme për ta bërë, por fakti që s'është bërë, të paktën na lind dyshimi që luhet diçka apo paramendohet diçka për zgjedhjet lokale. Zotë Lami, më falenderoj shumë që ishe sot me mua. Do të jemi këtu, do të komentojmë ku do të jetë gara më e fortë, që gjithsesi sido që të shkojë, kushdo që të jenë kandidatë, besoj se Tirana do jetë ajo që do ketë gjithë vëmendjen. Ka rreth 1 milion banor dhe nga Tirana pason gjithë modeli organizimi fushatë dhe në qytetet e tjera. Faleminderit. Kënaqësia ime. Të nderuar teleshikues, intervistën me zotin Lami ndiqni sërish nesër i transmetim në 12:30. Bashkë të shihemi nesër në mbrëmje sërish, natën e mirë.